Vien postimi pari gentës pasi u bënën. Genta i Smiley u bënën e binjakve gjatë muajt janar. Ajo dhe i dashuri saj usta kanë mirëpritur një djalë dhe një vajzë, të cilët ende nuk i kanë njoftuar me publikun. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Megjithatë, artistja u lajmërua sot në rrjetet sociale. Ajo postoi një foto të re dhe duket më e bukur se kurrë më parë. Ua, çfarë po shoh, shkruan Genta krahas fotos.